Së pari, uroj që të gjithë të jeni mirë dhe t'ju gjej mirë kjo video. Kisha disa ditë që doja ta bëja këtë video dhe ta ndaja këtë informacion me ju, po ja ku jam më në fund edhe po e ndaj sot. Atëherë, do ta nis me një pyetje shumë të thjeshtë, sidomos jo vetëm gocave, po sidomos gocave u pëlqejnë shumë gjërat firmato, si është Louis Vuitton, Gucci, Prada, Hermes edhe të tjerë. Ama të gjithë e dim që duke qenë firma të mëdha, janë imituar dhe janë kopjuar dhe jo vetëm nga kinezi, se kinezi merr namin, ama dhe nga fabrika shumë të thjeshta dhe ndër shtete të ndryshme, domethënë. Po ta shihni këtë çantën këtu, është një çantë origjinale e LV-s dhe duket dhe nga cilësia dhe nga çmimi. Ama, shihni edhe këtë çantën tjetër, dhe çmimin dhe cilësinë. Pra, nuk ka ngel firmë e madhe pa u imituar dhe pa u kopjuar nga kompani të ndryshme. Para se të nis këtë që dua të them, dua të prezantohem pak për ju që nuk më njeh. Kam më shumë se 4 vite që jam distributore zyrtare e Zhunesit dhe një nga përfaqësuesit kryesore të Zhunesit për Shqipërinë dhe Ballkanin. Gjithashtu kam po 4 vite që operoj me faqen Zhunes Global Balkan. Ndër këto 4 vite kemi pasur jashtëmase klientë shumë të kënaqura, gjithashtu kemi marrë dhe jashtëmase shumë rezultate të mira me përdorimin e produkteve tona. Kryesisht me serumin Lumines, që është best seller, dhe setin Lumines, por dhe me produktet e tjera të flokëve të trupit, të humbjes së peshës edhe me radhë. Atëherë, rikthehemi pak atje ku ishim më përpara. Sikur se ju thash, për firmat më të mëdha që janë Prada, Louis Vuitton, Gucci dhe janë pafund firma të mëdha, ndërto është edhe kompania jonë Zhunes Global. Nuk ka ngelu pa u kopjuar ose pa u imituar edhe kompania jonë më qartësisht produktet tona dhe vendosa që ta bëj këtë video që ju mos të ngatroheni, sepse ndonjëherë druheni dhe të na pyesni ne, mund ta gjeni diçka në një faqe siç është Amazon apo eBay dhe druheni të na pyesni. Por do ju them diçka të thjeshtë, të jeni të sigurt vetëm për një gjë së pari. Një produkt që sot për sot është më i miri në treg botëror, siç është linja jon skincare Lumines, dhe është i vetmi deri më sot në treg botëror i ndërtuar me teknologjinë e qelizave staminale njerëzore. Këtu do të keni dhe të gjitha firma më të njohura, mund ta ndiqni edhe në foto, dhe të bëni diferencën midis setit ton Lumines dhe linjave të tjera, qoftë nga aftësitë rigjeneruese, qoftë edhe nga përbërja. Krahasuar me këto linja, Zhunes është e vetmja që ka sjell setin Lumines të ndërtuar me qelizën staminale njerëzore. Po të shikoni linjat e tjera, që janë dhe ato shumë të mira, punojnë me qelizën staminale bimore ose shtazore. Pra, le të ndjekim disa nga rezultatet që janë marrë me produktet tona dhe janë klientët tona të cilat na i kanë dërguar me fotot para dhe pas përdorimit të produkteve tona. Në vazhdim do të shohim disa nga këto rezultate dhe rikthehemi sërish. Besoj që shumica këto rezultate i ka parë, sepse ne i kemi ndarë me ju, pra nuk mund t'i duken rezultate të reja, por janë rezultate që janë marrë nga klientët tona. Ajo që dua t'ju them sot nuk mund të ngelet thjesht me fjalë, sepse normalisht fjala nuk është 100% e besueshme, ndaj unë kam vendosur t'ua tregoj edhe nga ana vizuale. Si fillim, dua t'ju tregoj këtë. Këtu po të futeni në eBay, do të paraqitet edhe një foto. Në eBay ose në Amazon, serumin ton, që sot për sot është best seller, mund ta gjeni edhe me çmimin $10, ndoshta edhe 30. Ama ky serum ju dini shumë mirë që nuk kushton aq.
Nuk mund të kushtoj $10 dhe $30 një produkt që bën këto mrekulli që ju pak më përpara. Dhe si do ta besoni ju këtë, ose si do vërtetoj unë ju këtë? Është shumë e thjeshtë. Ju edhe mund të porosisni vetë serumin ton tek ne, që është origjinali, pasi ne jemi distributor, sikurse e thash pak më përpara, distributor zyrtar këtë për ju. Siç mund ta shihni, ky është serumi jon origjinal. Ndërsa ky këtu është serumi që mund ta blini €10 dhe nuk e di se çfarë mund t'i bënte, apo $10, nuk e di se çfarë mund t'i bënte ky serum vetëm $10 lëkurës tuaj. Po ta shihni që nga mënyra e shkrimit, nuk e di nëse e dalloni, po unë dua t'tregoj edhe me foto, e ka shkrimin të shkruar rresht. Ndërsa serumi jon origjinali e ka serum dhe e ka direkte në mes. Shkrimi para, po dhe shkrimi mbrapa ndryshon jashtëmase shumë. Fjalët mund të jenë të njëjta, ama nuk e ka as kodin. Ky është kodi i originalit. Këto nuk duken të qarta, po unë do t'ia tregoj me foto, do t'i ndiqni tani me foto dhe do bëni krahasimin. Përveç kësaj, përbërja kanë arritur domethënë ta imitojnë aq shumë serumin ton nga ana e jashtme, nga pamja, ama nuk kanë mundur të bëjnë atë që duhet nga përbërja, sepse normalisht nuk mund të arrish një përbërje siç është e serumit ton me $10, sepse sa mund të ishte kostoja e prodhimit. Po ta shikoni përbërjen, këtu nuk dallohet mirë, po ato që e njohin serumin ton e dinë që nuk ka këtë ngjyrë, do ta shihni edhe me foto. Realisht mua serumi im më ka mbaruar dhe jam në pritje të furnizimit, që t'ua tregoja. Mua më ka mbaruar serumi, por që do ta shihni në foto origjinalin dhe serumin e eBay-t, që është imitacioni i produktit ton. Dhe ndaj dhe nuk po e bëja videon, sepse isha duke pritur serumin t'i kisha të dy, domethënë ta dallonit edhe më mirë, por që mund ta bëj edhe më vonë sa pa të më vijë furnizimi, por i kam edhe me foto që mund ta dalloni ngjyrën e përbërjes nga origjinali, që është ky, dhe nga imitacioni i eBay ose Amazon, ose nuk e di se ku mund t'i gjeni ju këto produkte që janë imitacion, dhe duket shumë mirë që ngjyra nuk është e njëjtë, përbërja nuk është e njëjtë. As nga ana e jashtme nuk janë të njëjtë, pavarësisht se në pamjet e parë mund të duken të njëjtë. Pra goca, mos u gënjeni nga ato që ju mund të duken shumë lirë. Ju e dini shumë mirë që gjërat e mira gjithmonë kushtojnë, dhe diçka e mirë siç është serumi jon ose linja jon, dhe jo vetëm, por dhe produktet e tjera nuk mund të jenë aq lirë, dhe ne nuk mund të jemi kaq budallënj sa t'i shesim edhe më shtrenjtë. Tek profili im keni dhe linkun tim zyrtar që është brenda kompanisë, ku mund të merrni informacione më të detajuara për produktet tona. Mund të futeni edhe në eBay nëse doni dhe të shuani kurreshtjen tuaj dhe të shikoni se sa lirë mund ta gjeni fake-un. Mund të futeni edhe në YouTube dhe të shikoni video të ndryshme të produkteve tona që tregojnë fake ves original, kështu që duhet të merrni sa më shumë informacion para se ju të vendosni të merrni një vendim, sepse më kanë ardhur pafund mesazhe, ka pas nga ato që dhe na kanë ofenduar, sepse kujtojnë se ne i kemi serumat nga $10 dhe i shesim këtu më shtrenjtë, ama nuk është e vërtet. Ne jemi munduar që për Shqipërinë të kemi çmimin e preferuar të produkteve tona, duke u munduar t'ja sjellim me një çmim sa më të mirë të kompanisë, ama nuk mund të sjellim kurrësi produkte që nuk janë të kompanisë tonë. Si çdo firmë e madhe, si që blini një bluze Gucci që mund të kushtoj €250, po ashtu mund të blini dhe një bluze Gucci që kushton $6.000, ama e dini shumë mirë që nuk është e njëjta. Të njëjtën gjë mund të bëni, por ta dini që ajo bluze që ju do vishin nuk është se ju dëmton diçka, thjesht pamjen mund të dëmtoj. Por nëse ju gaboni me serumin, pra nuk zgjidhni origjinalin, por preferoni këtë $10, atëherë lëkura juaj do të dëmtohet normalisht, sepse nuk e di se çfarë përbërje mund të ketë ky serum që kushton vetëm $10. Kështu që uroj që të keni marrë sa më shumë informacion. Nëse doni, kërkoni dhe më tepër, mund të na pyesni në inbox. Ju që e keni serumin ton mund ta bëni diferencën vetë, dhe për çdo lloj paqartësie, për çdo lloj mungesë informacioni, për çdo lloj dyshimi që ju keni, ju kërkojmë që juve të na shkruani dhe të na pyesni. Jemi të hapur kundrejt çdo pyetje dhe do merrni përgjigjen
dhe do informoni më së miri nga ne që jemi brenda kësaj kompanie. Duam klientë të kënaqur, nuk duam thjesht të shesim. Shumica prej jush që janë klientët e mia më njohin shumë mirë dhe e din shumë mirë që mua më shumë më kënaq rezultati se sa fitimi që mund të kem, se çdo biznes ka dhe fitimin e vet. Kështu që goca, zgjidhni atë që është më e mira. Nëse shpenzoni lekë për diçka ose për fytyrën, shpenzoni tamam dhe për gjëra që ja vlejnë. Mos u gënjeni nga gjëra që janë fake ose imitacione dhe gjëra që kopjohen. Ne nuk jemi kopjo, ne jemi origjinali. Faleminderit shumë. Kjo video kishte kohë që unë doja ta ndaja me ju. Do bëj dhe video të tjera në lidhje me këtë temë, kështu që mirë pres. Çdo gjë që u do keni për të pyetur, ma dërgoni në Insta Direct. Ju falenderoj dhe kalofshi sa më bukur.